Kurorëzimi i mbretit Charles III më 6 maj mund të shkaktoj një nëzitje të ekonomis e cila nuk po shkon në drejtimin e dur. Hotelet, restorantet dhe atrakcione turistike në Londër po ofrojnë paketa lidur me eventin për të tërhequr vizitor nga e gjithë bota, si ky autobus turistik. Jemi këtu sepse është shansi një jete të shohësh kurorëzimin e mbretit Charles. Është dhe një mundësi për të festuar ditëlindjen në nënës time gjithashtu. Po, ne do ta kujtojmë gjithmonë kurorëzimin e mbretit Charles III. Mania mbretërore po pushton gradualisht Londrën dhe dyqanet. Ambienti përrallor që rrethon eventin po tërheq edhe turistët që duan të përjetojnë një eksperiencë të re, të blejnë suvenir të asaj që mendojnë se do të jetë një event historik. Por nëse disa shitës po fërkojnë duart, impakti i kurorëzimit tek ekonomia britanike mbetet i paqartë. Vendi po vuan efektet e Brexit, inflacionit në rritje dhe luftës në Ukrainë.